Kreu partisë së Liris Lirmeta ka zhvilluar një takim për 60 minutash me Sali Berishën në selin e partisë demokratike, i shoqëruar nga Petrit Vasili me ta theksoj se në thelbin e takimit ishte biseda për zgjedhjet e 14 majt. Ai u shprehbindur se opozita do të fitoj shumicën e këshillave bashkiak. Ne jemi në prag të fushatës edhe këto takimet janë normale në kuadër të bashkëpunimit ton edhe të kësaj alianse të jashtëzakonshme të gjithë për ndryshim. Në datën 15 maj, shumica e kryetarëve të bashkisë në gjithë Shqipërinë i përket ndryshimit edhe opozitës të bashkuar dhe pasi diskutim edhe shumica dërmuese e këshillave bashkiak do t'i përkas opozitës. Ky është takimi i dytë që zhvillohet brenda pak ditësh midis Ilir Metës dhe Sali Berishës në kuadër të zgjedhjeve lokale të 14 majit. Partia e Lirisë është regjistruar si subjekt zgjedhor, ndërsa Partia Demokratike pret vendimin e Këshillit të ankesave dhe sanksioneve.